Nenad Çanak, kryetar nderi i lidhjes së social-demokratëve të Vojvodinës, ka shpërndar në Twitter një pjesë të analizës pas zgjedhore nga zgjedhjet presidenciale në Maltëzi, në të cilën do të tjera thuhet se fitoria e Jakov Milatovićit ndaj Milo Djukanović ishte ndihmuar nga presidentet e Serbisë dhe Republika Srpska, Aleksandar Vučić dhe Milorad Dodik. Ata padyshim që nuk i lënë asgjë rastësisë dhe kanë ndihmuar në zgjedhjen e pro-serbit dhe pro-rusit president në Maltëzi, deklaroi Çanak. Sipas tij, ditën e votimit janë fikur kamerat duke i hapur vendkalimet kufitare gjerësisht pa kontroll. Siç ka raportuar Pobjeda, kamerat e vëzhgimit nuk kanë funksionuar në asnjë pikë kufitare me Serbinë, Shqipërinë, Kroacinë, Bosnjën dhe Hercegovinën, të cilat mund të shihen dhe në faqen zyrtare të internetit. Sipas Çanak, ishin pritërinjtë e kishës së Serbisë me lista zgjedhore ata që pritën dy votuesit ilegal që nxituan të votojnë edhe në Maltëzi për Jakov Milatovićin. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka folur për çështjen e asociacionit, për çka tha se vetë menaxhimi nuk ka asgjë të bëjë me atë që ne kemi quajtur Zajdenic. Bislimi ka deklaruar se janë 5 kriteret të cilat janë vendosur në Bruksel për të parë nëse është i pranueshëm drafti për asociacionin. Zëvendës kryeministri tha se në mesin e këtyre 5 kriterëve janë marrëveshjet e dakorduar në kuadër të dialogut më 2013 dhe 2015, si dhe vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës. Ai theksoi se këto janë 5 siguresa të mjaftueshme që tregon se ky mekanizëm apo ky lloj vetë menaxhimit nuk ka asgjë nga ato që ne kemi quajtur Zajdenic. Më 27 shkurt kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pranuan marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve në bazë të propozimit evropian, ndërsa më 18 shkurt në orë u pajtuan për aneksin për zbatimin e saj. Aty parashihet edhe zbatimi i të gjitha marrëdhënieve të arritura deri më tani në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve, përfshirë edhe atë për formimin e asociacionit, të cilin qeveria e Prishtinës e ka refuzuar me arsye timi se mund të rrezikojë funksionalitetin e shtetit. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për asociacionin më 2013 dhe më pas në 2015 mbi parime për themelimin e tij. Jeton Zulfa, këshilltar në zyrën e kryeministit për çështjet europiane dhe rajonale, ka thënë se dialogu nuk ishte në listën e prioriteteve të vetëvendosjes në përmirësimin e jetës së qytetarëve të vendit. Sipas Zulfa, prandaj kjo qeveri është shpresë për këta qytetar për përmirësimin e jetesës. Në agjendën e kryeministrit çështjet që mbulojnë dialogun janë prezente atëherë vetëm kur janë prezente shtetet e treta. Të themi shtetet e cilat vizitojnë dhe hapin temën e dialogut, por nëse unë i listoj të arriturat e kësaj qeverie gjatë 2 viteve, krejt media do të marrin vetëm pjesën e dialogut, ka thënë Zulfaj. Zulfaj më tej ka seruar edhe çështjen e njohjes, të cilën fillimisht vetëvendosja kishte në qendër. Nuk është se vetëm ne e kemi thënë njohje në qendër, ka thënë edhe Biden e të gjithë. Nuk është e re që duhet të ketë marrëveshje finale dhe me njohje në qendër, ajo që ndodhi edhe në marrëveshje duhet ta bëjmë me Serbinë, por ndryshoi oferta e cila është arritshme për momentin, ka thënë më tej Zulfaj. Gjiganti spanjoll Melia Hotels përmes një letre ka kërkuar falje për gabimin e bërë në prezantimin e projektit të tyre gjatë konventës së turizmit, ku Kosova ishte pjesë e Serbisë. CEO i kompanisë Gabriele Sares Gjaume ka deklaruar se ky gabim është bërë pas një qëllim politik dhe se në asnjë moment ekipet e tyre nuk janë përpjekur të lëndojnë ndjeshmërinë e dikujt. Në letrën drejtuar kryeministrit Rama dhe ministres së turizmit Mirela Kumbaro, Gabriele Skrane thot se ekipet kanë përdorur një hartë të vjetërsuar, ndërsa shpreh mënjohen se qeveria shqiptare ka kuptuar që është vetëm një gabim. Fillimisht dëshiroj të shprehen dërimet tona dhe të rithekësoj entuziazmin për fillimin të një historie të përbashkët, të zhvillimit të turizmit në vendin tuaj, të cilit në Melia Hotels ndihemi të përkushtuar dhe shpresojmë të rritemi dhe të gjenerojmë vlera sociale dhe ekonomike, si të ndihmojmë në pozicionimin e Shqipërisë aty ku e meriton, ndër destinacionet më të mira dhe mesdhetare. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka pritur sot në takim të rregull ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Hovenier. Bëhet e ditur se është diskutuar për zhvillimet e fundit në vend dhe rajon, si dhe për kushtimin e përbashkët për bashkëpunim dhe koordinim të vazhdueshëm në mes të institucioneve të Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me theks të veçantë në rëndësinë e avancimit tutje të raporteve bilaterale. Në takimin diskutuar edhe për zhvillimet e fundit në procesin e dialogut me Serbinë, si dhe momentumin e ri për andarsimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe forcimin e pozitës ndërkombëtare të saj, thuhet në njoftimin e zyrës së presidentes. Kryeministri në detyrë i Malit të Zi Dritan Abazovic në një pronuncim për Nacionalen ka thënë se Mali i Zi mbështet marrëveshjen e arritur në Horë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Serb Vučić. I pyetur rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe, kryeministri Abazovic është shprehur se përkrah marrëveshjen e arritur, pasi sipas tij kjo përbën një bazë të mirë për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Mateja i ka deklaruar se gjetja e një gjuhe të përbashkët mes Kosovës dhe Serbisë është dhe interesi i shtetit malezez. Unë përkrah marrëveshjen dhe mendoj se është një bazë e mirë për normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës. Është interes dhe i Malit të Zi të normalizojnë çështjen në Ballkanin Perëndimor dhe në këtë aspekt ne jemi në favor të gjetjes së një gjuhe të përbashkët
ndërmjet dy palëve dhe në pajtim me komunitetin ndërkombëtar, ka thënë Abazovic. I pyetur për raportet mes tij dhe kryeministrit Kurti, Abazovic ka thënë se janë të mira, duke paralajmëruar se shumë shpejt mund të ketë një takim me tyre. Kryediplomati i Bashkimit Evropian Josep Borrell lajmëroi se ka organizuar takim të radhës Kosov-Serbi në nivel të lartë, për të cilin ka mbetur të caktohet vetëm data. Dy mysafirët e tij, Kurti dhe Vučić, në tavolinë para vetes së tyre do të kenë një draft statut të asociacionit, i cili mund të refuzohet nga pala kosovare nëse ai ka ndonjë element që cënon shtetësinë e Kosovës. Atë do të prezantojë një grup i dal nga dakordimi i arritur në vitin 2013, që në përbërje ka 4 serb, kryesuesja e të cilës tashmë është deputete e Kuvendit të Serbisë. Për këtë grup dhe funksionin e tij gjerësisht ka folur dhe zëvendës kryeministri Kosovës Besnik Bislimi. Sipas dakordimit të vitit 2013 është krijuar një ekip menaxhues, i cili që në vitin 2013, kohë kur është dakorduar themelimi i grupit punues, kanë rënë dakord edhe termat e referencës për punën e këtij grupi. Një prej pikave thotë që grupi punues, i cili krijohet nga Ministria e Pushtetit Lokal, përgatit një draft i cili pastaj prezantohet tek takimi nivelit të lartë, ka thënë zëvendës kryeministri Bislimi. Sipas tij, Kosova e ka pësuar nga zvaritja që ka bërë ky grup, me që ndërkombëtarët e kanë konsideruar me peshk të prezantim. Prezantimi draftit ka fituar një peshë jashtëzakonisht të madhe dhe para partnerëve ndërkombëtar, të cilët me këtë element kanë bllokuar në një farë mënyre ecurinë e Kosovës në disa progrese europiane, që mendojmë se është shumë e gabuar, shumë e padrejtë, por kështu funksionon politika ndërkombëtare, tha Bislimi. Ai gjithashtu ka treguar se si ka ndryshuar dhe përbërja këtij grupi, dhe që në periudhat caktuara ka pasur dhe pezullim të punës. Unë mendoj, tha Bislimi, që drafti ka qenë i kryer dhe me herët, nëse dim çfarë ka aty. Në grupin menaxhues janë 4 persona serb. Daniela Jučević është kryesuese, dy prej tyre janë që nga viti 2013. Ky grup punues ka pas mandat të përgatisë një draft dhe mandati tyre pushon në minutën kur ata kryejnë prezantimin e draftit. Do me thënë mandati tyre është përpilimi draftit në bazë të konsultave që kanë zhvilluar me partner të interesit. Ata mund të jenë shoqëri civile, të sektorit të arsimit, të shëndetësisë, nuk qon pesh, por ata janë përfaqësues të nominuar nga komunat serbe. Por Bislimi tha gjithashtu se ky draft rrëzohet në momentin që shihet se aty ka element që cënojnë shtetësinë e Kosovës. Ai radhiti dhe kriteret që mund të çojnë në Zajednic dhe për të cilat tha se nuk do të pranohen. Kryenegociatori Bislimi tregoi edhe se çfarë do ndodh nëse i thuhet jo këtij drafti në takimin e ardhshëm në Bruksel. Nëse ai është i papërdorshëm, atëherë eci me alternativa. Alternativë mund të jetë oferta jonë, mund të jetë një dokument i përbashkët, deklaroi Bislimi.